Përshëndetje miq të mi të vegjël. Kopshti i fëmijëve është një vend i mahnitshëm dhe i jashtëzakonshëm, një vend i talenteve të pazbuluara që ne ndihmojmë të zbulojmë nga afër. Këtu dëgjohet e qeshura tingëlluese zjarrt e fëmijëve deri në qiell. Kopshti është shtëpia e dytë e tyre, ku fëmijët i presin çdo ditë mësuesit dhe së bashku jetojnë një jetë të vogël, të pasur dhe interesante. Çdo ditë ndodh diçka e re. Asnjë ditë nuk është pa avantura, pa gëzime e hare. Elena. Vash. Guli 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 la sam sam. Hajde disi. Guli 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 la sam sam. Puna edukative nuk është e lehtë. Duhet të kesh durim, ta duash, ta ndjesh fëmijën dhe ta pranosh ashtu siç është, të mos e ndrydhësh personalitetin e tij. Kështu për kujdesen mësueset e kopshtit. Tregom si ki emri? Ora Gjimaj. Ora, po ti pas ki emrin shumë bukur ora. Po. Tregom, çfarë fustani ki të veshëm ti? Ashtë Frozen apo kush? Me arsën. Ah, me arsën. E, a muj me ble edhe unë një si fustan si kur ti? Ku muj me ble? Te. O, be mënësh. Rekull. E tash, këtu mësuesja ju ka qitë një pjatë me një shishe, edhe çka keni kriju këtu? Balon. Balona, po. E çka ka kjo? Kjo është shkum, a mu me marrë me dorë, ose apë merë, a ta marrim bashkë? Hajde, marrim bashkë. Ot. Edhe qenë ka një loj shumë e lezeqme, edhe vjen i Ramir? Shumë e mirë. A ke shoqe shumë në qerdhe? Cila shoqe jote më e mirë? Orhidea. Orhidea. Ama ju jeni këtë shoqe të mira, po? Edhe do në njën e tjetërën? Si ke emrin? Kleja. O, sa emrin e bukur Kleja. Edhe a ke kriju këto me shkum me shampon? Po. Apo të pëlqen kjo loja? Po. A ke qenë dashtin deti? Po. Edhe, a ke notu shumë? Hajtë, tregom, qysh ke notu? Po, kështo, me uja qysh? Me uj. Edhe, a ke pas atje shoqen në deti? Po. Cila ka qenë shoqa jote në deti? E kuqja. E kuqja, e, po na kemi edhe shoqet e kuqe. Edhe këtu e kemi Alen. Aleja, sa vjeti ki? Dy. Jo, nuk i ki dy, sa vjet i ki? A i ki 4? Po. Edhe të regom, qka ki kriju këtu? Qka është kjo? Ashtë shkum? A dora me marrë me dorë? Hajta marrë me dorë kështu? Po, që qka ka kriju Aleja? A e bukur? A ki qenë Aleja ta shtim pushim në deti me prindrit? Edhe a e loa? A të ka përqyshu? Moce, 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 pis, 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 gjadu lavi që leviz. Êshtë miu, kokoziu, isha pjo të ati lëpjo. Buda loqe, ku e pe, pese kope, ku ka, jam se mudën qik një për atur. Qëto? Qëka është ajo? Ja? Jule. Jule, edhe është tina, e? Eh? Vera. E, ma që të cila ti bash? Një kjo tërë. Vera.
Vishta. Dimre. Çka po dëgjon kjo vajza? Tani në zogën me nu e muzika. Të vëdhën vajza, vogël për dëgjon zogën. E këtë çka po bën vajza? Peshuren anijën. Po, pra, peshikon anijën e cila qenë ka shumë, shumë largë. Të shofim çka kemi tash pra këtu tjetër. Çka po bën këtu kjo vajza? Penin irat e lullës. Po, pra, a janë lullët e bukra? Po. Edhe lullët janë të bukra edhe në pranverë. Ka shumë lullë dhe vjen era shumë e mirë. Aha, kjo qenë ka po nuhas. Çka është duke bë këtu vajza? Po lun me lodra. Po, po lun me lodra dhe është duke prek lodrën. E tarë, çka po bën vajza? A ka lola pe hongran e qika a ka lolan. A ka lolan është duke e shiu kjo vajza e vogël. A të pëlqen të ja kulurja? Po. Edhe mua më pëlqen shumë. E tarë, çka po bën këtu? E ka qi dorën kështu dhe çka po bën? Po. Pe shyrë. Po, edhe është po mduku që është duke me ndu, sepse është ora 7 e mbramis dhe kjo duhet të bjerë në gjundet e flej. Dhe tash çka po bën këtu? Pe lin post, pe liq shukat. Edhe kjo vajza po bëhet gati për me fjeta, po? Natën e mirë. Natën e mirë. Shumë të kënaqur kur jemi këtu dhe vim me kënaqësi në kopsht. E kur ndalemi themi, nesër do të vi patjetër. Falë këtyre busqeshjeve, ne shikojmë botën me entuziazm dhe me dashuri. Këtu ka lojë, ka sy të sinqertë, aktivitete të ndryshme. Madje ka edhe ngjyrosje të balonave. E thënë të drejtën, edhe mua më pëlqeu të luaj me fëmijë me ngjyrosje. Po më tregon çka po bën tash zemër? Po bëj një piktur. Ha, dhe pikturën po bën në cilin vend? Në një vend që është shumë i mirë. Po, kjo është kopshti ku ti e kalon një pjesë të madhe të kohës, apo? Edhe ke vendosur me bën në balon? Apo? A më me të ndihmu edhe unë? Po, muja, faleminderit.
A moj me vizatu një pem. Po bën, rregull. Pra, gjithmonë duhet me kërku lek kur do të më bëj diçka, po? Mhm. Sepse kjo është piktura jote dhe unë mora lek për te që ti më vizatoti piktura jote. Shkojmë pra me një pem të thjesht. Kaltër, kuqe, dverë dhe të përsefas. Këtu përshofim këtu fantastike. Ja, ta shtë e fokuson e gjagji kamerman. Kur të rritisha, da në obo piktor? Po. Fandiri, që vazhdo punën? Nëse ti je i lumtur për vërtet do ta tregosh, nëse ti je i lumtur për flasduar. Nëse ti je i lumtur për të zgjuar, për flaskën. Nëse ti je i lumtur për flaskën. Nëse ti je i lumtur për vërtet do ta tregosh, nëse ti je i lumtur për flaskën. Nëse ti je i lumtur për vërtet do ta tregosh, nëse ti je Përshëndetje, Liza. Përshëndetje. Tregom, sa vjet i ki? 7. 7 vjet. Edhe sa po të pëlqen këtu me anë kopsht? A po të pëlqen shumë? Tregom, cila është loja jote preferume që e bën ju në kopsht? Cila lojë të pëlqen më shumë? A të pëlqen vallëzimi? A të pëlqen këndimi? Këndimi. A, këndimi. A, dhe me na këndu në do një këngë që ty të pëlqen më shumë ti? Jo. Jo, në rregull. Tregom, a është për ty me rëndësi që po vjen këtu çdo ditë dhe po lulë me shokët e shoqe? Po. Po. Edhe ki kriju shoqëni të madhe këtu? Po. Po. Cila shoqja jote e preferume? Apo të gjithë jeni bashkë? Bashk. Të gjithë jeni bashk, ashtu pra. Dhe Liza po na tregon që në kopsh du të krejt shok një basë të barabart. Edhe vajzët edhe djemët, apo? Po. Hajta shkollu me shoqe praf. Përshëndetje, Leo. Përshëndetje. A je mirë? Po. Edhe tregom, sa po të pëlqen marë këtu në kopsh? Mirë, shumë. Shumë të pëlqen. A ki shokë dhe shoqe shumë? Po. Edhe a ki ndo një loj që ty të pëlqen mas shumë të kur vjen kopsh dhe bon me shumë të shirë? Cila është ajo? A më duket a ishte kjo loja që u sillet krejt së bashku me këtë këngën e mirë? Edhe a dhe më na tregu ndonjë vjesh? Një zak i bukur kanë dhënë plotare, erdhi shtatori sa kazen për ne. Hapë dera shkollës me plot dashuri, e sa më shpejt e një fëmijë. Dhe këtu afër me e kam Anë, natyrisht Ana është 9 vjeç, nuk është në këtë kopsh, por kur ka qenë e vogël ka qenë këtë kopsh, a kam të drejtë? Po. Edhe sot kjo armë ma tregu se kjo kopshti ku ti e rrit në një mënyrë e paskan edhe një kopsht të vogël tyne të perimeve, apo? Po, ne këtu me shoqe dhe shokët e me bashkë me mësusën e kemi bo këtu bimët, po? Domatet edhe këtu. Do të kjo është trangulli, domatet, po mduku ta qema ato që kemi edhe speca, apo? Tregom, sa është të rëndësishme mi hangër na këtu perimet që janë të kopshtit? Janë shumë shëndetshme dhe ne në zomër hajna salat, që është shumë e shëndetshëm. Pra, ne po i këpusim ose po i vjelim këto, pastaj mundem edhe me përgatit një salat me to? Po, mund me përgatit edhe një salat me to. Atëherë, gjaxhi kamerman, apo na gjyra neve dyjave duke e vjel perimet dhe pastaj shkojmë e bëjmë salatën, rregull? Thank you.
kesh një sallat që ka shumë perime dhe mund të ham drek në mëngjes. Po ndonjëherë mund të ham edhe në darkë, mos të ham shumë darkë, ndoshta për mos më pëlqeu. Po, mos të ham shumë bukë ose brum. Mund të me hangër sallat. Sidomos kur janë të kopshtit, onë mezis po pres urimi tash me fëmit dhe të vazhdojmë të ham sallatën. Ne mos na zeni për të madhe që ne po ha me gishta, sepse jemi në obor dhe duam të jemi sa më natural. Kita, ashtu quhet qeni, miku më i mirë fëmijëve të kopshtit. Fëmijët janë mirë njohës fatin që kanë mundësi të luajnë me kitën, që është aq i dashur për të gjithë, por edhe fëmijët mësohen dhe rriten me dashurinë ndaj kafshëve. Pas përshëndetjes së ngrohtë, erdhi koha e gjumit. Ëndrat e tyre do të bëhen realitet. Me këtë porosi, ne ju përshëndesim deri në misionin e ardhshëm. Mirupafshim! Dhe të dashur miq, princi sot sërish na përgatit diçka nga kuzhina e tij. Ta ndjekim bashkë. Unë jam princi, dhe sot jeni në kuzhinën time. Sot kemi vendosur që të përgatisim një keksorte. Përdyr si parë është keksat, pastaj jemi pudingu, qumshti, banania, keksat dhe qumshti që po vjen. Këtu kemi një litur qumsht, e cila është duke vluar, Pastaj ndërsa ke vluhet, ne e përgatisim pudingun. Kur e qesim qumshtin, ne duhet ta përzim mirë deri sa ta shohim që është bërë gati. Dhe kur bëhen gati dyat, ne vim tek qumshti i vluar dhe e qesim pudingun. Dhe tash fillojmë disa pudingu bëhet gati, fillojmë t'i prejmë bananet. Por gjithashtu duhet të mbajmë mend se duhet të kemi kujdes me thikën. Dhe unë sot kam zgjedhur që të bëj pudingun me shije të çokoladës, ndërsa ju mund të zgjedhni edhe shije të tjera. Dhe tani fillojmë që t'i qesim bananet. Dhe ju mund të gjendhi çfarë do fruta që ju dëshironi. Dhe këtu kam disa zbukurime të cilat unë i kam gjetë, por ju mund në shtëpi të gjendhi ndonjë zbukurim tjetër. Dhe kur e përfundojnë, ne mund të shtimi në frigorifer. Kjo mund të hahet edhe nxehtë, por për dëshirën time është të ha pak më të ftohtë. Ja, dhe kjo ka shumë mirë.